Muaji I agjerimit është muaji I pendimit. Sepse Zoti I lartë madhëruar në Kur'an thot, dhe pendohuni të gjithë o besimtar me qëllim që të shpëtoni. Dhe muaji I Ramazanit është muaji I një shansi të madh që çdo mëkatar të kthehet, të pendohet dhe t'i drejtohet Zotit ti. Sepse profeti Muhammed në një hadith thot, se në çdo natë të agjerimit një melek thërret, o ti që bën mirë, shtoje mirësinë tënde në këtë muaj, dhe o ti që bën keq, ndalo, pra stop në këtë muaj, kthehu dhe reflekto, sepse Zoti I lartë madhuruar në çdo natë liron njerëz prej zjarrit. Pra ata të cilët pendohen, pra ata të cilët reflektojnë dhe kthehen tek Zoti I tyre.